Klubi futbollit Shiroka vazhdon përgatitjet për sezonin e ri futbollistik 2026-2027 me kapitenin Ultion Drabeja pikërisht në prag të nisjes së kampionatit. Drabeja, si është gjendja e skuadrës? Them drejtën, skuadra ka pas shumë ndryshime, ne po punojmë shumë fort me stafin teknik, po përgatitemi çdo natë, stërvitjet i bëjmë te fusha lëkurave dhe është gjendja shumë e mirë. Me trajnerin portugez dhe kolegun e tij Adetmani, si duken raportet? Raportet janë shumë të mira, them drejtën janë një staf shumë profesionist, sidomos trajneri spanjoll është Pablo, është një trajner jashtëzakonshëm spanjoll. Në krye të skuadrës është trajneri spanjoll dhe pranë tij kolegu më i afërt Adetmani. Si janë raportet e ekipit? Raportet janë shumë të mira, ata kanë një bashkëpunim shumë të mirë njëri me tjetrin. Them drejtën, trajneri është një trajner shumë profesionist, po bën jashtëzakonisht shumë mirë për na përgatitur për fillimin e kampionatit. Ka pasur largime, por edhe afrime. Sa ka ndjer skuadra te proces? Them drejtën, pothuajse 80% e skuadrës është një skuadër e re, kanë ardhur afrime të reja ku çdo natë ne po bëjmë prezantimin e tyre. Ekipi don kohën e vet për të përshtuar, por e rëndësishme është që dëmtime nuk kena, po përgatitemi fort dhe shpresojmë ta fillojmë marr. Vazhdon objektivi i Shirokës për të kërkuar kategorinë e parë? Normalisht Shiroka hen me objektivin për të kaluar një kategori më lart, është një ekip i mirë strukturuar, ka kushte pothuajse si ekipet e para të kategorisë parë, por mos them edhe si Superliga. Ardhët e fundit e kanë forcuar edhe akoma më tepër skuadrën. Tham drejtën, janë lojtarë cilësor që janë afruar pranë ekipit. Normalisht dojnë kohën e vet në përshtatjen me lojtarë që kanë pjesë e ekipit, por mundohemi të bëjmë më të mirën. Në aspektin personal, Drabeja, si duket? Tham drejtën, edhe trajneri e cilëson shpesh herë se dhe ti po kalon një rini dytë, tashmë jam 34 vjeç, po mundohem të jap më të mirën për ekipin, shpresojmë që dëmtime mos të kemë edhe një fillim të mirë. I rikthehem një momenti kur keni dhënë një intervistë 2 vite më herët dhe me të vërtetë me ka mbetur në kujtesë. Jeni kthyer nga Amerika për të kontribuar për Shirokën, për ta ngritur në kategorinë e parë dhe ka qenë me të vërtetë një intervistë interesante. I qëndroni përsëri asaj. Vazhdoj të jem besnik i ekipit Shirokës edhe deri ku të arrijm maksimumin që ta çojmë deri në Superligë, tham unë do të jem pjesë e ekipit atëherë mëse e kam arritë misionin tim. E lamë për në fund, por shumë e rëndësishëm është edhe pozicioni i presidentit. Ergi Axhani është një emër i njohur, një familje sportive, kur kemi parasysh edhe babajnë e tij Fatmir Axhani, por edhe nënën e tij Hava Axhani që kanë qenë pjesë e sportit. Duket i përkushtuar për ta arritur Shirokën në nivele të larta. Është shumë i përkushtuar, ai është çdo natë me ne në stërvitje, është më tepër jo si një president, por thjesht një dashamirës dhe pasionant me sportin. Na qëndron shumë afër dhe po bën maksimumin për këtë ekip. Dhe diçka krejt të fundit në lidhje me rivalitetin në grupin verior pas largimit të Beslidhjes së tashmë është pjesë e kategorisë parë. Kë shikoni se rival direkt? Po ta shohim me vitin e kaluar që lan pas, ky vit është një luftë më e fortë them drejtën, janë 5 ekipet të qarkut që luftojnë njëra me tjetrën. Gramshi ka bën një ekip shumë serioz. Erzeni është po ashtu një ekip pretendent, Luzi po bën një ekip shumë të mirë, por them se ka u bën një kampionat shumë i fortë. Ndeshja e parë startuese e këtij sezoni sportiv me këtë luhet? Me Erzenin e Shiokut, e fillojmë jashtë, në fakt nuk e fillojmë në shtëpinë tonë, por kena besimin e plotë që do t'ja arrijmë dhe do dalim me një rezultat pozitiv. Një kundërshtar i fortë që meriton respekt. Është një kundërshtar i mirë, ka luajtur deri edhe në Superligë, një ekip i mirë organizuar, por ne kena besim që do ja dalim. Dhe ndeshja e parë startuese në shtëpi për javën e dytë? Javën e dytë me Partizanin, B. Pra 2 ndeshje me 2 rival, më themi direkt, me Erzenin dhe me Partizanin B. Suksese, Drabeja. Faleminderit, Gaspar.